Jam bërë për plot 7 vite që jemi bashkë çdo të shtunë nga ora 19. Duke e sjellur gjithmonë materiale interesante, ato që asnjëherë askund tjetër nuk keni arritur t'i sheni. Intervista ekskluzive, të pathona, të vërteta e ndonjëherë edhe gjëra të cilat nuk është ju kanë pëlqyer shumë artistëve tan. Sidoqoftë të jetë, materiale që do ta ndjekim në vazhdim ka të bëjë me Privé, por me portalin prive.al, i cili këtë javë mbush një vjet që është me ju, për të qenë sa më pranë me lajmet dhe sa më pranë me leduesit. Se në të farë suaza kaloi portali prive.al, më së mire kuptojmë nga një materiali përgatitur për një vjetorin e ti. Interneti tashmë ka pushtuar botën dhe kjo vërteton faktin se gjithçka sot përhapet me shpejtësi gjithandej, qoftë për të mirë, qoftë për të keqë. Interesimi anën mbam botës vazhdon të jetë theksuar nga publiku në fytyrat e famshme që formojnë tregun e show biznesit. Privé si emision transmetohet tash 6 vite një herë në javë në terminin e njëjtë çdo të shtunë nga ora 19. Dhe kjo, disi kufizonte mundësitë tona për të qenë afër jush me çdo risi që e dinim e e kishim. Drejtuesit e emisionet vendosin që këtë formë të azgjerojnë, të servojnë lajmet e besueshme, të mirat, ngjarjet, skandalet, që nga momenti ndodhur në dorën e lexuesit e atyre që interesojnë fytyrat publike. Provu me bo, dheze, pse mos me majtë. Ideja portalit ka qenë me realizu, do me thonë, me formu një portal me emrin prive.al, i cili gjatë ditëve të javës me qenë sa më afër leduzën këtë rast, sepse veç njerë një avë me emisionin Privé na o dukë që është pak edhe ju mungojshim njerëzve. Kështu që atë grumbullim të lajmeve që e kishim gjatë ditëve tjera të javës, pse mos me shfaqe dhe me një portal, që do ta kishte që e ka tash me emin e njëti cili, po ashtu si emisioni ka rezultu shumë i sukseshëm, edhe pse përmbajnë vetëm lajme për fytyra tona publika apo artistetar. Prive.al është i pari portali hapur i kushtuar vetëm lajmeve roz, fillim e mbarim. Por s'ka të bëjmë me ndërkombëtarët, në të janë përfshira vetëm lajmet e fytyrave publike shqiptare. Emisioni Privé, si formull, qysh në fillim, ku kam fjallën kur kam vendosë one më umarë personalisht me ta, bashkëpunim me gazetarët e Privé dhe Alaudin Hamidin, ka rezultu shumë sukses shumë, për kundër faktit që kemi pas vetëm lajme dhe materiale sa i përket artistëve, dhe këngëtarëve apo sportistave tanë, nuk kom qenë interesume me pas edhe lajme ndërkombëtare për vetëm në fakt se kontakti me ta dhe afërsia me një yll ndërkombëtar nuk kemi pas mundësi dhe qysh me e bo, është dasht me përthy lajme prej portalive të huja, kështu që diçka që funksionon nuk kisha preferu me ndru. Ky portal në kohën kur edhe u publikua qysh një vit më herët, kishte nisur si diçka e vogël e informuese, por kërkesa e publikut bëri që gjërat të zgjerohen, stafi, lajmet, ekskluzivitetet e kështu me radhë. Portali Privé.al fillimisht ka nisë në mesin tonë, mesin e stafit e misionit Privé, për me u zgjeru më tutje me një staf të vetin personal prej disa gazetarëve cilët miret me lajme që i plasojnë gjatë ditëve të javës. Edhe ka raste kur edhe në portal kemi lajme apo materiale ekskluzive cilat nuk mundemi me prit deri në ditën e shtunë për me i transmitu në emision, kështu që ekskluzivitetet vazhdojnë me sjell nëse jojnë në emision gjithësysh në portalin prive.al. Pas një viti pun, prive.al po vjen me gjëra të reja, intervista ekskluzive për portalin, dizajn të ri, rubrika kushtuar botës së yjeve, ndërto do tjetë edhe Snap Privé, që do t'ju mbajë të informuar rreth çdo lëvizje të artistëve tanë që janë pjesë e rrjetit social Snapchat. Tani jeni vetëm një klik larg portalit për të parë se cilat janë rrisit. E gjitha kjo po bëhet me vetëm një qëllim, për të kënaqur lexuesit. Privé.